Është drejt përfundimit shpërndarja e ndihmës ekonomike prej 40.000 lekësh, nga afro 169.000 përfitues deri më tani. Vetëm 795 prej tyre nuk e kanë marrë ende. Nga fondi prej 7 miliard lekësh, kanë betur dhe 300 milion lek për të shpërndar. Duket se më të privilegjuarit për të marrë pagën e luftës kanë qenë punonjësit e biznesit të vogël, e kanë marrë rreth 66.000, ndërsa më të neglizhuarit i përkasin sektorit të turizmit. Sipas Ministrisë së Financave, deri më 25 qershor e morën pagën 40.000 lek 4.874 persona nga 10.000 përfitues të parashikuar në fillim pas hartimit të paketës së zgjeruar, pra e kanë marrë më pak se gjysma. Nga të dhënat e përditësuara deri më 25 qershor, bonusi financiar është marrë nga 9.366 punonjës të biznesit të madh, ndërkohë që janë në proces lëvrimi pagat edhe për një numër të vogël punonjësish. Nga 169.000 përfituesit e pagës së luftës, rreth 64.000 prej tyre janë të larguar nga puna gjatë periudhës 1 mars deri më 17 maj, të cilët kanë përfituar pagën prej 40.000 lekësh, ndërsa 364 të tjerë janë në pritje. Procesi është shoqëruar edhe me ankesa, pasi janë mbi 22.000 punonjës që kanë marrë pagën prej 40.000 lekësh, pasi kanë ngritur këtë shqetësim, ndërkohë që vijohet edhe me shqyrtimin e ankesave të tjera dhe formularve të dorëzuar nga biznesi për arsyet e mos aplikimit. Nga paketa e dytë, fillimisht u parashikua që numri i përfituesve të ishte 176.000 dhe me ndryshime që pësoj vendimi në muajin maj, numri reali përfituesve arriti në 210.000 punonjës, përfshirë edhe 721 punonjës të rafinerisë të naftës në Balsh.